Këto janë syzet dhe ora një mësuesi i vrarë në gjenocidin në Srebrenicë. Këto gjësëndet e ruajtura me madh dhe dhimbje nga familjarët e viktimave u shpalosen për herë të parë në Prishtinë. Në ceremoninë e hapjes morën pjesë edhe zëvendës kryeministrja e Kosovës Emilia Recepi dhe Mensur Bektiç, përfaqësuesi familjarëve boshnjak të vrarë në luftën e Bosnjës dhe Hercegovinës. Zëvendës kryeministrja Recepi theksoi se nuk duhet harrohet historia e asaj çfarë ka ndodhur. Është ditë e rëndësishme dhe ne nuk duhet të harrojmë atë çfarë ka ndodhur. Nëse harrojmë çfarë ka ndodhur në Srebrenicë, kjo mundet që sërish të përsëritet. Është me rëndësi të shënojmë këtë ditë pasi edhe boshnjakët dhe shqiptarët kanë pasur të njëjtin armik, i cili ka tentuar ta zhduk një popull të tërë. Kurse përfaqësuesi i familjarëve të vrarëve boshnjak, Mensur Bektiç, tha se pavarësisht gjenocidin në Srebrenicë, qytetarët e Bosnjës dhe Kosovës kanë treguar tolerancë. Në današnji dan u Srebrenici. Dite pikluar është sot për ne. Nëse vini në Srebrenicë dhe rini me nëna, gra, motra të atyre që u janë vrarë të gjithë, ajo çfarë do të dëgjoni është ofsha me pikëllim. Por asnjëra nuk kërkon hakmarrje. Ato edukojnë gjeneratat e ardhshme me tolerancë që mendoj se një gjë të tillë ka treguar edhe Kosova. Artefaktet e viktimave të gjenocidit nga familjarët e viktimave u shpalosen si pjesë e bashkëpunimit që Bern dhe Prishtina Bienale kanë krijuar me qendrën e memorialit të Srebrenicës.